Kushtrim Sadiku, gazetar, na bashkohet sot live në këto momente nga Strasburgu, atje ku pritet të merret sot vendimi për Kosovën. Faleminderit shumë për kohën. E keni cilësuar lufta e Kosovës drejt këtij vendimi jo pak të rëndësishëm sot në Strasburg dhe në fakt do t'jeni në transmetim të drejt për drejt dhe maraton për gjatë gjithë ditës për të shkuar më pas edhe deri në maj kur do t'jetë vendimi përfundimtar. Si duket atmosfera në fakt ushtrimajsa edhe ke parë deri më tani edhe nga lëvizjet apo ajo se çfarë është komentuar qof nga kolegë gazetar të huaj apo edhe nga ata që sot përfaqësojnë Kosovën në Strasburg? Menisa është një luftë e vërtet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, është një përpjekje e Serbisë për ta penguar, për ta minuar kuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës edhe me përpjekjet për antarësim me Këshillin të Evropës. Sot në fakt nëse i referon Komitetit për Demokraci dhe Politik që kishte takim, aty u pan qartë tendencat e delegacionit sërb për të vendosur amandamentet të ndryshme të cilat kundërshtojnë që nga qenja si shtet e tutje deri tek zbatimi të drejtave të njerëzit dhe kodit civil. Por kjo luftë e Serbisë, që kjo betejë po e quajnë në këtë luftë të madhe të Serbisë, hasin në një kundërshtim shumë të ashpër tek faktorët ndërkombëtarë që mbështesin Kosovën, kësaj në koordinim me ekipet e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut, gjithë atyre të Malit të Zi, gjithë atyre antarëve që janë dashamirë të Kosovës, që sot janë një zëri, natyrisht u hodhën poshtë amandamentet e Serbisë, gjë që padyshim më shënon një fitore të rëndësishme të Kosovës në këtë përpjekje. Unë po e quaj gjysmë finale, marr parasysh se vendimi përfundimtar merret në Komitetin Ndërministror në Stockholm gjatë 16 ose 17 maj dhe pastaj do të jetë një çështje tjetër. Por sot Kosova deri tani është duke fituar, ka fituar betejë, është duke fituar luftë. Mbetet shohim se a do të marrim 2/3 në 16:30 kur asambleja do të votojë. Bindjet dhe shpresat janë të mëdha tek delegacioni kosovar që mund të lëvizim në tutje, megjithatë mbetet të mobilizuar që të mos lejojnë që të dalë nga planifikimi ose të dalë me ndonjë befasi. Edhe diçka kushtrim, sepse e di që për 2 minutat janë shumë të çmuara, janë në transmetim të drejtë për drejtë, megjithatë ti ke patur mbrëm mundësinë që veç analistëve të kesh edhe ministren Gërvalla. Nga ky diskutim sot e deri në votën e majit, ekziston frika edhe tek shefja e diplomacisë së Kosovës se diçka mund të ndryshojë dhe Serbia mund t'i lëvizë të gjithë gurët e saj? Po, absolutisht, nëse i referohemi të kaluarës, përpjekjes për antarësim në Interpol, përpjekjes për antarësim në UNESCO, edhe kur shumë çka ishte planifikuar dhe ishte thënë që është me një farvome gati që Kosova bëhet pjesë, me Serbia kishte nxjerr pengesat veçanta, dhe kjo është arsye për drojën që e ka jo vetëm zonja Gërvalla Schwarz si ministre punëve të jashtme, por dhe pjesa më e madhe e atyre që mbështesin Kosovën, përfshirë këto dhe delegacionin të Kosovës. Nuk dihet nëse do e vendosin asociacionin, do e kushtojnë çështjen e dërgimit statutit në gjykatë kushtetuese, edhe kjo një gjë që mund të ndodhë. Mos të harrojmë eksperiencën e keqe të liberalizimit vizave për Kosovën, kur komunitetin ndërkombëtar, përfaqësuesit e BE-s, shumë kusht tjetër, përfaqësuesit e Shtetit Bashkuar të Amerikës, bënin trysni që ta çojnë demarkacionin me malin në zi për para, dhe më në fund nuk e dhanë liberalizimin e vizave. Pra, ekziston një droj e arsyeshme se çfarë mund të ndodhë deri në maj. Megjithatë, aktualisht tani janë gjitha forcat e përqendruara për në votim. Në votim aty pritet të ketë edhe një debat. Nuk përjashtohet mundësia të kthehet çështja e amandamenteve serbe nëse dalin 10 deputet të cilët ngriten në këmbë. Pra, sipas parashikimeve të antarëve të grupit, të cilët janë duke funksionuar në një mënyrë të shkëlqyeshme të drejtë nga këmbëshkimi, pra arsye se nuk shohin bindje politike, por shohin një interes madhor, interesi madhor është interesi i shtetit, pra në një farë forme ata do të kenë edhe mundësi të japin fjalim. Arben Gashi
pastaj Enis Kervan si pjestari i minoritetit turk, Saranda Bogujevci pritet të zhvillojë. Dhe me zonjën Saranda Bogujevci kam në këto momente në pritje, kështu që të zhvendosem pak edhe atje. Të falenderoj shumë kushtrim dhe shpresoj të ritakohemi ndoshta me një përgjigje pozitive.